Hajde, o Kriste, hajde. Moj, kam 8 muaj single. Do isha tani me dashurinë e jetës time, duke shijuar pushime, do shijoja parfumin e jetës time. Uf, kjo jetë është pa drejtë. Po hajde me lumade se nuk gjet burri duke u qurravitur. Jepi një bojë atyre flokëve se i ke bërë si, si fërgesë. Për këtë rregullohem unë, që të më shohësh ti. Zemra, ti ke nevojë për ca restaurime. Të duhet një 0.5 ml te buzët. A me vetullat s'e ke mirë muhabetin me thënë drejtën. Ca rroba seksi, zemra dhe një bojë atyre flokëve dhe ja. Hajde, çau. Kur çohemi tani? Moj tani, t'i paguaj unë me majuta. Ti vetëm çohu, zemra se i ke ato mustaqet janë bërë si gjemba, hajt. O, sa e mirë që je, vdeksha unë për ty. Unë jam Kesiana, për të parë këtë episod të plotë dhe çdo prodhim tjetër, bëj subscribe në YouTube Nanda Lala.